edhe me proceset gjyqësore në Shqipëri. Rama po synon të zbatojë të njëjtën skem që tentoi të bënte me Ëngjël Agaçin para 2 vitesh për të sekserizuar në gjykatën e Strasburgut bllokimin e gjyqeve ekonomiko-financiare në proces e për të mos pranuar kërkesë padi të tjera. Ndërsa këtë herë, Babloku po synon të bllokojë e shtyjë gjyqet me objekt ekonomik-financiar në proces brenda gjykatave shqiptare me palë të paditur qeverinë e palpaditse, kompani, biznesmen dhe qytetar. Gjendja boshe e buxhetit dhe paaftësia e pagesave gjendje për largimet nga puna e dëmshpërblime të shumta në vlera aktuale 110 milion euro në vit detyron kryeministrin të shmang detyrimet e reja që do krijohen nga gjyqjet në proces. Këtë siklet, Babloku ka menduar se mund ta kaloj duke kërkuar kompromis konfidencial me shefat e KLGJ-s, si organi drejtues i krejt trupave gjyqësore në Shqipëri për të mundësuar shtyrjen e proceseve gjyqësore. Në këtë rast, kryeministri i qeverisë me borxh 13 miliard euro nuk ka përdorur Ëngjël Agaçin, por avokaten e shtetit Enkelejda Muçaj, mikeshe Ëngjël Agaçit dhe ministren Etilda Gjonaj, mikeshe Fatmir Xhafajt. Sipas informacionit, dy zyrtarët e larta të qeverisë, Muçaj e Gjonaj, kanë kërkuar nga shefja e KLGJ-s të bëjnë një marrëveshje konfidenciale për të ndikuar shoqërisht tek shefat e gjykatave dhe trupat gjyqësore që të shtyjnë dosjet me 2 vite afat. Bëhet fjalë për të bllokuar proceset e 380 padive gjyqësore të bëra nga biznese, pronare, qytetar, të cilat kanë peshë të rëndë financiare për buxhetin e shkundur të qeverisë në këtë moment e krize e borxhe shmal. Rama u ka besuar këtë mision dy vartësve të tij qeveritare, nisur prej mundësisë negociuese që ato kanë. Enkelejda Muçaj si avokate e shteti, që merret direkt me çështje gjyqësore, ndërsa Etilda Gjonaj si ministre drejtësie që ka bashkëpunim me KLGJ-n e të drejtë inspektuese në gjykata. Me këtë negocim konfidencial që kërkon, Rama synon të bllokojë shtyrje deri në fund të vitit 2022 zhvillimin e 380 proceseve gjyqësore, vlera totale të cilve parashikohet 24 milion euro. Me shtyrjen e dhënjes së vendimeve, qeveria arrin që vlera e pritshme gjyqësore 24 milion euro në vit të mos jenë barre buxhetit 2021-2023, por të bëhet efektive pas kësaj periudhe, pse jo pas mandatit të tretë që po kërkon. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.